është rëndësishme me shpjegu çdo bashkëqytetarit ton, bashkëqytetarit ton, çdo bashkëbiseduesit ton rëndësinë e dhënies së vlerës si takon vlerës si duhet votës tyne. Peshën duhet ta bëjmë të kuptojmë peshën e votës tyne sidomos në një moment kritik siç jena sot. Nuk duhet ta hedhin votë. Vota e hedhur për përfaqësues të Lulzim Bashës është një votë e cila i bën një dëm të jashtëzakonshëm Partisë Demokratike vërtet. Na bën një dëm të jashtëzakonshëm tan demokratëve ne dhe është një shërbim i madh që i bën Edi Rams dhe qeverisë tij. Ne dashëm ai së vesenim, një që ka vision mi bektoria diçka, s'ka nuk jep kush pospati dokumentat tokët që me marr ose me bashë vesenim të nafta diçka tjetër. E këta gjana kanë mbet shumë rapa dhe prezenca juaj kena shumë shpresë dhe respekt për ty. Jo dhe sako edhe ma përpara edhe vota që i bore pa mërshisht e sistemi se dole ma i avancuomi në ton i shala ashtu shkoda kam e të shpërblyje dhe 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 një shqip të kon koha sulmon në ta që janë shi zoti ideja që janë sëtë më starojmë se në bitë e komunisme në kam që në kanë pinë lopë një gjithë mbonë edhe sëtë ata më nërme në pipo në nuk e kanë ndrashkur e zoti drumë këto zjedhje nuk janë thjesht dhe vetëm zjedhje venore, nuk janë thjesht dhe vetëm zjedhje lokale, po janë zjedhje thelsisht politike. Me cilat do t'i tregojmë dhe do t'i japim sinjalin e mesajin e qartë, jo vetëm Shkodrës, po tanë Shqipnis, se ka fillu një ere e re e bam mes opozit vërtet. Fitoria në Shkodrën rrallë parë, që t'i tregojmë se i na shumis këtu dhe jo vetëm këtu, po edhe në tanë Shqipnin. Dhe prej Shkodrët, leta përcjellim frymën e fitores dhe betejen ton me Edi Ramin deri ta largojmë. Sa është e keqja më e madhe që ka kap këtu vend tash 9 vjet. E 9 vjet nuk janë pak po janë shumë. E më mirë se Shkodra e qytetarët e saj nuk e ka provu kërkush në kurriz. 2000 lekë kilo naft, sa është kërkon bot. Kja marrëshja e 2017. Se rrish 3 muaj në qadër, bish dakord për 3 orë, unë me vëllë zbita kërë për të jorë. Do persona me bënë vendim ku vendit që komunizmit, ku shë kënë komunista, që të kërkojnë falje më rëzët një ti po, po që kënë ba. Një mujtë me votat tona që të kryetarën e bashkisë të kesh me 7 mars me rëzullin. Në fakt një thirrje që del natyrshëm për gjithë të sekujtë. Qdo kush ka prit, në si do mos në Shqipni që komunistat me dalë hapë të zi me kërku falje. Gjithmonë e kena prit e kena dasht pak të kërkesën e faljes prej. Atyne që s'kan lënë krime pa bë. Atyne që për hirës vërtetës i kanë shkatëru jetën shumë kujt. Ajo falje, ajo kërkes falje duke ardhi kur, është një arsy ma shumë që ne me në ba me reflektu edhe mu përqendru fort e ato parimet tona që jo ma këtë thash i kena historike. E rëndësishme është leti qëndrojmë fort këtë në vlerave, të bindu se ne jena në të drejten, të bindu se s'ka rrug tjetër për këtë vend, për të mirën e këti vend dhe të fëmijëve dhe familjeve tona. Kam knasësi që ke dalë zëtë se punë, dhe kam dëshirë që vëta da që të nëpin tonë.